Ajo është arena që ka përjetuar emocionet e futbollit nga viti i largët 1876. Tani pret me padurim ngjarjen e saj më të madhe sportive. Derbi portugez vendos një nga trofetë më elitarë të kontinentit. Është momenti i jashtëzakonshëm i dy rivalëve për çmimin final. Shihemi në zonë goditje 1-0. Kalon përpara skuadra e Bragës. Të bashkuar për triumfin historik. Arsenalistët luzitanë drejt lavdisë evropiane. Ky top i kthyer dhe 3-1 realizon skuadra e Portos. Por dragonjtë kampion vijnë me të vetmin synim, të ripërsërisin suksesin e 8 viteve më parë. Finalja epike e Dublinit. UEFA Europa League 2011. Porto Braga. E mërkurë, 18 maj, ora 20:45, live në Supersport 1 dhe HD4.